Sot u pa që shkuan avokatët e familjes Berisha dhe Maltezi, por edhe për dyta akuzuarit e tjerë të rrhoqen komplet praktikat, firmosën marrin në dorëzim të hetimit, kanë 10 ditë kohë për të dhënë pretendimet e tyre. Në rast se nuk i japin prapë, kjo nuk e ndalon procesin penal, pa tjetër këto dosje pastaj shkojnë pranë gjykatës krimit dhe të korupcionit, kundër krimit dhe korupcionit, GKKO-s. Aty bëhet një zgjedhje gjyqtarit me short, që nuk do jetë më gjyqtare më pashme, pasi ka konflikt interes, do jetë një gjyqtar i ri, i cili vërteton a këto hetime janë të lishme apo jo, dhe në rast se ka nevojë për plotësim, i kthen mbrapsht për plotësim, në rast se nuk ka nevojë për plotësim, bën hetimin në themel të dosjes, bën gjykimin në themel të dosjes, dhe pastaj do shikojmë që të gjitha provat që ka dërguar SPAK-u pranë kësaj gjykate janë të lishme apo jo. Çka është për të ardhur keq është që unë dëgjova sot zotin Berisha kur dha një konferencë për shtyp. Her pas here bënte edhe autogol sepse thoshte që unë ndryshe nga shumë politikanë të tjerë kam thënë fëmijëve që unë përgjigjem unë për çdo gjë që bëjnë ata. Dhe në fakt kjo është ironike sepse vërtet po përgjigjet Berisha për çdo gjë që kanë bërë familjarët e tij. Më duket se në faktin që zoti Berisha nuk preferoi kësaj herë të shkonte në për të firmosur dosjen e tij që tashmë u thon në mënyrë metaforike drejt gjykatës së posaçme. Mund ta kishte shfrytzuar si një rast apo jo për të komunikuar me publikun. Zot Berisha e njeh shumë mirë këtë pjesë të PR-it. Berisha pjesën e propagandës e ka gjithmonë me rak dhe gjithmonë do të amplifikojë dhe të zmadhojë emocionet negative. Kam përshtypjen që herën e fundit kur ka shkuar Zot Berisha nuk e ka pritur askush, është ndier i ofenduar kur i kanë komunikuar mbylljen e hetimeve, kurse sot i dha dorëzimin e praktikës. Dhe në fakt edhe herës si shkoi që e shfrytëzoi për të bërë një protest, ishte skandal më vete sepse nuk mund të bësh protest përpara prokurorisë, përpara gjyqësorit, nëse ti respekton pavarësinë e pushteteve. Besoj se e ka parë dhe vetë që ka qenë e pavlerë ajo pseudo protest dhe s'mund ta politizoj. Sidomos tani që kanë dalë faktet sepse praktika ka dalë në media nga avokatët e ndryshëm, jo nga SPAK-u, është vërtetuar që avokatët i kanë dhënë mediave dosjen e hetuar. Ka përshtypjen se Berisha nuk ka çfarë thotë që edhe atë që tha që pagoi dhëndri 500.000 euro për avokatët dhe për gjyqjet që bëra për nëngratën, po pastaj vajza ime ja ktheu bashkëshortit të saj, janë gjëra që nuk qëndrojnë edhe duke ditë traditën e familjeve, një grua nuk i kthen burrit borxhin e, domthonë në të tërë në të fjalimin e tij domos ku filloi të godiste edhe faktorin ndërkombëtar amerikanët Escobarin, ish ambasadorin Yuri Kim. Kam përshtypjen që tregonte një çoroditje totale dhe duke qenë që ai beson ke gjyqësori ndërkombëtar, i çoi çështjet një çoi në Paris, një çoi në Londër, do ishte mirë që edhe për këtë rast ka shanse ta çoi në Strasburg, nuk ka pse të jetë kaq emocional, nëse mendon se vërtet nuk ka asgjë për të fshehur. Por po të shikosh 500 faqen e zotit Berisha do kuptosh vërtet që për çfarë i është hequr, është shpallur në ngrata, qëndron katërt siprisht.